Мороти молиться, но мелье! Куста покрився. Перпаю руби, час жилиться кубльом. Ну чо кабо, то мелье? Сказа не убеби, чо кабо. О, чекай, хай ваня. Биска, да? Ще ша пісам. Se prej sot e tiri botut për ru dhe vetë vetën e juj. Po arruhet breshta për hej. Se kërë se këmë dojnë pashme, vësa zabrët. Ti, Hëllio, ti, vish me vatë dëptu pizdi se ti kje shti. A mërvesht ti cila pinoti të harruhe breshtën. Po, po. Kje për të kodinke? Kaldoj, dre Mille, veç kaldoj. Ta që përmë të përshërrat e ti, shërë bëdallje. Ani, o Mille, po ti mehru me këta dy njekë, që po njekë mu të piju në një tomën, që të kullës po të bëjë. Uj, ti do një që tike. O, Muharrem! O, Muharrem! Qori, ta ka rru breshkëm. Ku bërë qori, ku bërë qori, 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 ma përpore, e kishë fogër, si sot, e kishë rru. O, ta shonë, mo, ta shonë, më rrune, po qori, o, ku bërë. Në qori. O, në kuzhina, pa nga, si ku sot që e padarë në vjetë në gjotë. O, në kondicion, o, dojtë me dojtë ka kërbi, gjotë jetë, në ku, në pisha, në pisha. O qërë, se me da kërë më breshtën? Jo, ma garë, pëse s'ka zeshe ku shëgarë më breshtën, po këtë më të mrapu këtu se fri më këmë. Po së në shëve shëgam, po të dullëm pash në zëtë, du kajtë, du bërë. Shkemi o bleshtë? O Kingu, po qarë thot puna, o Kingu. Ecen, ecen, nesër do jemë këti, e? Bo, jemi së ardhur, po për qarë ashtu e një shë. A, po të shofin, Kingu, si ecen e tatime. A, ecen, ecen. Ecen, e? Ora! E s'ka, lakë t'i s'kares, nuk e komplim, da faktëm s'ka lërës. Ora, ndesha të pyres t'i s'ka. Kjo media është tu? Mua t'i. Shtron biznes? Po t'i! Pastak e që. O. Në më gëmë, hish më hafi se që ta. Beqër e në si zori. Bokë e kjetë. Bokë e. Bile. Kur pa të arë, fillin, oh, sotës! Këm kujtohën, më dëmëshë, këta bëjshin hajgare me ty! Këtë hajgare me mu? Po arhan, që arhan, jo, po, ta të angallan, bëjshin hajgare, sotës bëjshin, edhe... Oh, stia, qëre, a përshë e zotit ti bjen krejtë e mi, bile, ndash me ti, a të umërë, kush e mërë këtë qimë? Po të bëjnë prejve ato fjohë, edhe hefë më smakë, baj gajlën të muhaj. Ja, me ta bajtën gajlën më jo, heq! Ja, ta shi ki, i ki bosë, ja, me të dhe halatë, bash halatë koftë. Qa të arë njerë? Po! Ja, për zhjohën këshi! Qërë bre ministrë, qërë, a për shesha mi kanë bo breshkë, që shba kanë rrëmë? Mëri këto, o Muharrem, së pari duhet të deklaro shuar loj biznesit i ushtronë. Për atë jamë. Kush për ushtronë, për fatë ushtrupja ti, që këtë rupja spot, vetë, për ushtru për hirë, dhe të kush për kërsen. Po nuk e pata për ushtrime fizike, po për biznes, për biznes. Këpëse për shfa biznisi, falë, mërë mo. Për këtë gjobitës edhe më shumë, për ushtrim biznesi ilegal, ja? Gjdo biznes duhet të deklarohet Muharrem Plutën. Qështë kësi, apo të ka me bërë deklarohet a? O, pa tjetër. Nga duhet me bërë me goja me shkrim? Pa si të duash, veç bëje. A di pra, o ne përbëj me goj, sërë, o ne deklarej, deklarej si si vjetë,
kur kur të kur punë shumë, e shë të këdek Prishtinë. Ishte e se dhe këtë më knaush, valon e për Prishtinë, ta. O ti, a ti shka, a do ta qes pak, ta këshirëm, a dalgohë dhja e. Diskotirë s'ka që më dorsë. A një shka diskotirë, me, e s'ka, e dihën e këpti gutë, që t'mire si cia është, e dihën e krejtë, që si dihet, dashuria është e fshetë, fatit si dihet, këpti bu, ha dhe vizë, që leja. Shpudu këna gënë, fantazi, fantazi. Këqërëm për njëherë, fantazi, fantazi. Shumë mirë, jo mirë. Shkoll që në shumë krejta. Shumë mirë, shumë mirë. Fantazi, ha, si saranda. Si saranda? Ajo, si saranda. Jo, ma mirë se ajo bile. Hej. Përshkën, shopin. Si saranda. Qëshën? A, bërë në mështë më thonë si saranda mu? Hajde të pëjtë pak ma zorbu. Hajde. Êshtë e pa mundshme, Muharrem. Të gjithë duhet kërë parë fiskale. Madje, edhe artiste, edhe këngëtarëve, Parashijet që t'kenë arë fiskale, është duke u studiuar forma, modaliteti. Unë propozova që t'jo vëmë në shpind nga një arë fiskale, sepse ju ikin të atime dhe kur ikin një shtetit. Shpër e deli ashtë për ta kopi që t'bëjnë, për ta dhe i shumë dhe gjithet një. Marem të regoj respekt për zyrtarin, se njoftoj policinë. Për dhe bërë dhe një policinë. E shpër e deli ashtë, deli ashtë për ta faqë që deli ashtë. Do t'apsosh kesh. A një pasësh! Orhan! Ju dhe minister Lemrahat? Duhet të bisedurim. Gani me te! Kon? Ish ma qafë e këtë ministrin tonë. Dori? Es këtu. Qërë bërë qëshko ka bërë si saranda. Qërë bërë këmë të ikbën si saranda, si saranda? A jo më e vishë kështu dullat të dash se ku po më të ti. Me kuku që sa se ku po sa zemrë. Hajde, heta, përshkojnë. Përshkojnë apo ku e kja të të kuqet? Se, këtu. Ku? Ue. Qa. Më të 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 brinë për kafe. Po, valla, i sa shtë është, miri bok, sajni për gutë një sanë? Në të smena fa, miri bok. Nuk të përziva unë e ty, shansë për të një përzi mu, vla. Kosh më reu përzi, të kosh më reu, oko, kone këqyri ajo, atë ditë kër hynin klasë. Kone ka këqyri? Kone këqyri? Po. Kadritarja këqyri. Kadritarja, bravo, qashtu pra, qatë këtë prita one, kadritarja ka këqyri. Qashtu, qysh po thumë ti është, ku shokon të dritarja ullën? Unë jem këtë dritarja. Unë jem këtë. Mun ka këqyri. Ka pusin teme ka këqyri. Të zi e ka këqyri. Të zi që gjithë punumë. Odhja, qa keni? Lepe, qa keni? Që? Ja që e besim tunën vetë në masë minë. A bën me dvetë diqka. Kënë ka fësyrë a ditë e leta së në lëkajtë. A ditë që ke këto a? Po dhe mu? Mu a kukën? E, pikim. Pikim, sërëve që është na ikë pëjpime në dhe mu a kukën tash. Se përë basë të gjeni trupin atë në susën e ju jelë me vetë që avon lëdhën i mu kukën? Po, nuk u me gjithë da që qështë 3 ditë se këna po. Po, la, këtë sy do mjenë shurru me po njerë një putë që tu e po shanë me mua. Që dhe ku me të kanë qërru si të bëllmirë, që bëllmirë jetë u pa, përshë që mirë përshë, mu më kanë qërru si të që sa, që tullë, ku i e, që kanë e tonë, që di që akërë tamë, a përshë që s'pashë, a përshë që s'pashë? Jam, se po më duhet në ndërhy, pa tjetër e di që o problem, pëse o vlaz një të mirë, se ka të një gjithmonë për një femër, a është e vetë një femër në botë që jo? Harë mu,
për mu, e vetëm janë këtë dy jetë që a jam thusë është, jetën për të ku me vëndë. Jo, qërë! Pa të kove, ti e qërën, së në më hekni për i këtuhit, së në më hekni për i menjës mësusën me di që të ranullu. Nga shati, mënute. Qërët ju ka tha dora e cjelmës, nuk ka të cjelmë, po ta shështu konu këtu të unë dhe po ndodhët me ndikë, mundi shka me shërbju me funksionu. Shka be ferma më spetare? Ku është? Në kuzhima. Qërët, që e ka bënë? Vo. Vo. A me vjetë të përbërë. Me bërë e parët. Shumë shpejt dhe vina. Mujë këtë thonë sërë. Sa shë problem thash? E sta shpejt për tjetë rëkone, si të vume. E sta shpejt. Sta shpo vi me nera vishtja asë të vo. E të bërë më sëmë shpejt me ushtru vëmë ty. E sta shpejt. Dhe vina. Srinë kungu i gjithë morë mjove, vishtë atish. O nërë gjithë kungu dha? Ej. Eh, pasë mos pasë kanë thonë. Kungull, Bekini tha thuj kungull i si të rënë në rujë. Unë pa kungulla, në valojnë po. Edhe i e pak si kungull i për në gjallë. Dhe kujtë e së mos ka po pare, së u s'jel me mu kogja si shtje. Arë pare, shmëraj, zhago, ka shkonë mos bajgare. Vec kujdes, vec kujdes. Edhe mu në këqyrke. Qër, s'ka e të buë këto? Do mu i bëna. Edhe po të ndonë, a? Do më kushta. Unë e kungulla. Në më rrë që ati i budalë, vetë me rrëzë, thash, pas që nësë pas, është një fjallë gjithë. Në da që më stash, do në donë! Jo, jo, o, po, po! Ekë mërë të liashtë! Arhan! S'kem ku gjatë dhe ljashtë, e? Hi! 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 Arhan! Hi! Hi! Pastre! Hi! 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 Të se ma përë! E? Shka për si qa ma të? A të tes? Qe a të tes? Ha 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 ha! Tarzan? O da moj Tarzani! Ha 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 ha! O kungu! Qa kaldova Tarzan? Ha? Qa po ka kem? Qe me kusor! Arhan? Ska djami në qëni? Që ka bova kina i ta lomet ma mirë më që ka bova. Qërë të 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 shka? Me s'ki mas në kuqo kërkur s'me ka dhe për hajde. Hajde, hajde. Ka të për me të? Së të për ka pranu në ola rësë. Ka dalë bre koke. Ka dalë bo. Ska je bo si mund një kështu vla? Oh. Isha në ka tërë për djemë të mi. E dhe, a pëshive në nga zaku së. A në zaku, shko më më taku me lëmi, po nuk e zeta shpe. Po jo, ku zë hëmë, dhe me. A i këmë pa ki besela? Jo, jo, dhe, poj. Shko më taku me lëmi, than nuk e zeta aty, than zot një lëmi, o shku një trovizm, than. Aj, tash, po këtë e mashkële. Unë i se marrë të përshqit, po që i kurës të po, hajti i ka pjo u dhe re, e të shokë që të marrë. Fantazija, ha? Eca, edhe thotë, hajtë thotë, tu në me pushu pak, unë me pushu po ka bota. Ishin kodë, ty e minue një kodër për me qitë u. Unë e shkom di, e jo mund një vina. Dhe shkë ka nga qitë mija, baba! O, pasra myta, ha? Pa përse që më gjo? Po. Dhe që e këpër vetër, për e restoranti, do që vita. Së në manon situacione në Italie, konë pa mundës, ka qështu pa viz, pa dokumenta, pa pasaport. Zbonë kështu, pa të kaldojnë. Do që vita, të mitrovitës isha. Ah,
Mitrovica, Mitrovica. Mitrovica, Mitrovica, to. Pauhanue je večika, u jonu jave, Mitrovica, jozi u šojne, troje tona, kako soba, kašte i ona. Evo je došta me ključe što po ecek, no? Kisi da su do mi vjeka, deći pa vjeka, di metam, ne kješi. Šta radiš tu, sa? Čiš? Ajde, bre, šta ne daš? Če po pati, sa? Znaš, kad si mi niju. Sad, e, kušnijete, sa? Znaš, a ti mi nije joj par i sa boletini. A ta sam to. E, znaš, on ja lipi, lipi ti sa boletini. Ale, ja skeren, ha? Ja, znaš, kod ja kaži ti na prapsi, a ja ti kodat. Bam, bam! Vrte ure, e, mi smo vizeli u gore, semafora. Tam ja, ne znam džepa, a mi sad ja tu me kiša. Kiša će me bo, uvijek za ti moja fruta, a je ti poradži, a je mu vidi. A ja ti mene znaš, već hop, im za pelze teuro, na merio i grožnju pelze teuro, ta, ta nešto je. A ne, i pa tak se, Ale máš ben! Pak jsem můj vykala najmíneme trudy, to má smysl. Pak začal mi pítě, jak vám kazal. Srdce by to ti bylo vyjíjaté. Oh, a Ivan, a ty gova, nejnat mi to, mi to myslím veli ona te. Watcher! Ivan, Pinto, mereš prindina da ljama pomaka. Obo, Unë me doa? Jo, unë e pe lojë. Unë e me doa? Lojë. Që e më në sonë që të doa. Jo, ka me të bekimi. Shkallu në të antigonja, po më e vëzë. Jesë, pa shkën të antigonja, të ishë, pa pa kopë që u rripë të lëmë. Po më në. Që që orhonis u lëmë, orhonis? Jo, orhonis për të lëmë, po për të lëmë bini sola, për shka pe paguju në këto? Aha, ale dobra na jas. Edhe të ndër atër. O, Orhano! A o to të ta? Sho, unë mo, dhe o tërcet këtë cimet të nantë janë. Orhan, a ke arru? Ska shto? Ska të rukë në të sa? Ja, zdi zonë, ska? Kema për qo. Ha, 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 tjetër, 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 okej, okej. Shko u bërë ju? Kërë që që bërë rinë, të dune e kalojë të përndo. Rini ju, rini, e te ka po bënë cirkë në qytetë. Kërësni ju, kërësni. Me po që ishe këshyshin njerëzim, si titën këtë në herë. Kishtor me kolje me parton. E, i përshëndet ke njerëzit që shtu me do. Ti le zhe që është në mi përshëndet njës me dorë, me me pejtanë, a dhe nëse ti ashtë të si ti ta je ki këtë ti këtë të të të. Nuk jam shatarën. Ku është ta mija? Banja. Banja? E me nënën të da? E me nënën timbe? Valla e qëre e le zhe që e plakë, se me vo me ta dhez një 600 euro rrujë ma bjerë. Ashtë abon të arë që informatë? Në të shumë dhe nga bekimin. Dhe njerë, kumë ndërka? Lëske, lëske s'pje goma, pëse zbrite këtu. Qërë vërështë? A po shkon të shkon shpje vlakë shurë televizor, shtri ju? Ha? Po e presavnin, ha? Lëske, hajtë zërëma, hajtë pesë atë njësë, atërë, ma shanë njërë dhe njësë. E në emë, labinot, ha? A kolla sënë? E s'ku që s'ko, hajtë, hajtë e lëzë,
hajtë, s'ki që atë, këtë në regullë është të lezë. Hajtë ti, pështë, për eshëm? E këmë ditë unë. E, që pasë me të ti, që kënasë pushima. I ki, i ki, si me posë babë. Më shuko. Më kuzhin, kuzhin. Më që me të erati? Shpiran puha. Ha, puha. Që të zekon e të tërë me fërë. Avni, a të vijet unë? Doktor, vrështë atë i poshtë familje. Hej, Naim, Labinot, a ju buni puni loqë jetë? Ti loqë? E, lëtë, hajtë, hajtë, hajtë. Vështë është një hajtë se me bu me tonë vështë ngujt, është t'i vështë. Ani, ani, mos ju ja. Papa. Ha. Sa ne ke hopë sytë. Qëfar i lasit jem? Ti kaldojnë me mami, të dhëmë që që hajvani. Sa me që hajvani dhe? Të dhëmë, një far i lasit i rizit që ka bo, jeshtë për kur të e merë, kur të e pirë me kofë për të kalzëve kejtë. E mora i lezit për në jaqitë sëtë, kur të bje mësusës të anglishtës edhe me në kalzëve kejtë. Ndrejnë. Në lokal të amina? Po dhe. Edhe ti mora të i lasa? Po të të shoko lidhe, më ka dhe një lidhe, tha që a bedon dhe i lash, përse a ka më dhe Naimi, ta bedon ati thash po, mërë be më. E vesh pëse e mora unë, ta shë dhe ti me mora, kur dhe në mërë më mush men, mërë mërë e bitë. Ko ka mirë. Ko ka mirë, që ti lash, me marë mja që i babës temë. Se i ka dhe para është ka i më shifë, po më do këtë e ka zënë të vërtetën, ha? Allah, e zonë, s'kom të pritë, asë mos të pramet. Ndoni, jem, po ju lejoj me qitë, po me një kushtë. Shëtë, këmë me një kushtë, në kushtë. Në kushtë, me qitë, jem me një kushtë. Verë, vatë, do më në një vjetë. Jem kushtë, kushtë, pa me pile me 2-3 kushtë. Kushtë, kushtë, jo mujë, kushtë. Nga mi. Do me thonë, ajo masi të pini lachin e ka zonë të vërtetën, a? Po, do të qështë të thonë. Nëse, po, kur të pini lachin, po, vendosë për ty, Naim, gjaci, po besoj, që e dhone është shumë e mund, shumë e mund. Ty, Labinot, zonës do me tani. Që është? Po, në qëpë se vendosë për Labinotin. Që isë ma mërmenja. Që asë mu së ma mërmenja, që është dhe afer. Asë e besoj. Ty, Naim, që ragon. Nëjësan, që është kjo, do me thonë, o mërëm vesh. Edhe mu kjo pun krejt po mdoket që është kur kishe mujt me mpa qysh më kishe pa. Ha! Po du me thonë fair enough. 50-50. Orhan? Orhan? Oh. Hajde, hajde, tepë sësë, hajde, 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 hajde. Po më vjen marë. Jo, marë të kërës? E, po të vjen marë për qëka? Ja, te qera e pitë. Oh, jo. Te për shumë i kërkoj fali, shumë, se të mos kryur hanë, shumë faleminderit. Shumë i treguj sjellë shumë. Unë nuk marë me në kërgja, hitë si që të gjithë që di që kom shku të një grumë që të ke falë me breshkë. Femelia. Shumë faleminderit, hanë, se të mos ty, mas shumë t'im dojë. Shumë. Edhe ju të tjeni ka zëmë shumë të mirë, shumë faleminderit. E e bëjmë suse. Nejse, onë e vështë i dhamë ju kërku shumë falje, po shkoj se s'kom shumë kutë në amikë. Jo, më të të qëfarë, më nga jeti, për të qëfarë. E kemë nërmën me ta pikë, me pitë shkarë. Putem. Pepin i lanë. Jo, ti kafe. Kafe, për ma mirë, shumë mirë. Për qështë i për qështë të vetë. Dëtë qëtë ne kafe. Dëtë qëtë ne kafe. E, shka, shkojmë ullë më. Shumë mirë. Shumë më kejtë, sa për ta shumë të mirë. Në të dhejmë. Po të njerëzat dhe të lokalë. A, pjatë, pjatë. Qa kuzojnë me thonë, kur di me musë, kur di në kërkush, kur që... Oh, you're my angel. Oh, yes, I am, me too.
Coffee, I'm so sad. Thank you, guys. Do you coffee me, Pia? Two guys, yeah, one, two. Orhan, are you Pia? Papa, you can't have to rupa kalzi drejt. Nuk guzoj prej mjekut. Ma kam dalu besëm ortopedi. Po më rëshë, shë, jam më rëshë fati, jam më rëshë kjo. Kofet e letës jam të. Nuk, më rëshë e kam të gjemë shumë. Oke, e pivë në të dyja. Kata dalë, kata dalë, më stanim. Më rëshëm të arë njëm bukë të. Mika, e këna qitë special kofe. Stand up! Sit down! Stand up! Sit down! Okay, tila të mirë, mimi këmi shka për rejë. What is your name? Hello. Stand up! Mimi Bërhan, edhe Mimi Brashtina, I have a partner. I didn't ask you where you live, sit down! You! Where is your book? Pasha, Pavilion, said the red commander book. English! Yes. Sit down! You! Where is your book? Yes. Skanking your own, that's not pure. Where is your book? Yes, yes. Frau Leta! Tut mir leid, aber nix, Kuckuck, der Germanistin macht auch okay. Nix, wie geht's dir? English! Ja, ja. Wie braucht du die? Sit down! Yes, yes, yes. Sit down! Ja, ja, drink, drink. Second coffee, very good. Thank you, Orhan. You're welcome. And now, it's time for lesson number two! Singing! Stand up! London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, falling down. Falling down, seeing that we are changing dancing. Shut up! In the school. For sure, hold up, lad. In the metro. Now, it's time. Just a quiet time. For lesson number. For our followers. Se në mërë ungri, kret? Shkaj, këmi thonë, pres. Se në mërë ungri, kret, kjo? Leta, najemi. A je mirë? A je mirë, su se? A je mirë? A jove, përndogi se përdo në kritë një. Me? Me? Kush e një vramës e një atë që... Jo, jo, jo. A, ta bile, e si jemi na ideja e najemi të konë, su se? Kush është najemi? Najemi, në se një ovem na. Nuk, nuk, nuk. A jenë një mjerë në suse. Jeta... Ajde, një kërë shka të varë së në ordi. Kapitu, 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 kapitu. 4.0. Susja, susja, jenë. Susja, e? Susja, e? Zofio graf, këtë jenë këtë në qërë dhe këtë në qërë. Budem rohë, të shumë një. Në mu, dhe të bu, dhe të bu, të hësh me të një të që me pasodinë dhe. Lëtë, që mu kur pa një dhe, si budalit të bu.
Kape, mora mua telefon? Kape, pas e kopaj telefonit, jo të mësuaj me kop, vesht të furë, këtë dhe në kjerë me kodi. A po, o qashtë? Shi, koli me thikën, thika me kodi. O, qërma nitën zemra jeme. O, i nitën zemra, hajde së të kopi ma në mes, hajde. Jemër, ku shën të? Qërat këto dy e pa? Qëka? Qika të dojë? Po, qika të dojë? Të piti, për më mërë? E së sot mirë, pjo, hajtë. Ata së të këtë telefonin, a? Jo, va dojë në këtë e kombo si lenë. Po, a? Qërë bërë që shpërë në këtë si tali atë, jo? Kapre, në që manë këtë. Nuk më intereson ku e qërëni kapë në qërëni banes dhe atati. Këllon. Kom një ide. Gjusëpa. Të marrën e, të qërëj këto të jenë shpite one. Në qërën shpite ti, të qërën shpite ti. Të qërën shpite ti, të ku besu. Ta pëqojmë shpite one. Ot, jem. Ot, pëqojmë. Ot, jem. Ot, jem. Mosë bëni bre komplicirën, mosë bëni brutajnë. Pse pe komplikoni kërë këtë punë? Merë në qënë në shpitë vetë më njëzë me? Ku e ka? Ku e di mërë unë Allah, ku e ka kapë në qënë në kërës? Qatë të drafë e zirë? Këta zemër, këta hajtë të përshku e mjoqë. Në kërë! Po dushoj zemër. Po në zemë që të me në Po do që të me vjetë apo veljet, zbetë të vazhista. E mirat, kërshlo, e marrë në peqenë banista. Kërë të peqenë banista? Nuk peqenë banista, në të bëmë? Se vla, për që të një banika në arru, ha? Leta, me konë për do me fjetë, Leta? Që të në orhanë, Leta? A njeve! Nuk po plenë me orhanin, Leta! Po, ku din mëre kjo që ashtu thonë o thullë? Leta, labi janë. Go me robë të një, shpull, ku shosh labit ka dhe... Shpull, deri ta shtu dek, për to shpull, së për të një marrë, së për janë. Ajvan, vjem, kapë në që në kushin, hajtë. Masë një, kushin që, masë një. Shumë komplicirë. Leta, Jani, Shumë asë në kjo. Edo s'ki da kohë. Më zinë. O, shpia bërë! Ali qërë në rejtë! O, hajtë e bastale më shrift, ja lukën! Vidin? A i kësajde bërë? Kësajde, po, baba! Baba, qërë? Në pasbo që ka ma kia mlisë, mami, më së përë? Në ki ka bova ki kur gja jo, po, baba! Që në fra? Jan, Orhan, të një po, vene! Marre duhet me ju arë, që që keni vendosë për atë punë, pa fojnë me këtë. Që dhe punë? Gjeti. Unë flasë, batë, hisë këni bo mirë që këni shqitë, shpinë, tokën edhe qajtore. Së dhe në kom hisën ato, e ordoartë dhe biseduve me mu, edhe
Ja duhet me folë, edhe mi do paret për gjithë. Unë e fola me fekën, feka tha, folë me basi. Tha është basi mi do për gjithë, mi dojnë për gjithë nuk o kur fatë problemi. A mi dhe, mi pas ka thonë feka, mi dojnë s'ka problem. Shumë mirë pra, veqë, duhet me shti këtu edhe banesën tonë dhe gjeti këtu edhe këtë lokali. Kuri jo? Intaj mëre ishti mëre nuk ka problem mësu gut, mësu gut. Që që? Me na falë me shpak për të dhe. Nuk ka këtu. Intaj, që që ndaj? 400 njërë janë pare. Hajde në zringë vëskinë me lepo. Muj, lokalit rinë muj me qëllë. Po së mua? Po qysh të po thëmë? 400 euro, bagara! I dojnë! Bas, rovë dhe akord, pajtuemi i dojnë, veç, unë i du përët në njerë. Hajde me për ajko, se shazatin vetë, këmë të dojnë përët, kisa të unë, he? Veç, duhet me ashti lanë si njerët. A mi, a ki lapsi ati? Jo, lapsi nuk kom, po, kujtë është i lapsi? E sopit. Ta dini se 400 euro i kom hargjue se jom shku bojt kur zonit. Pa, nuk kom problem, o, pa salam. 300 euro i kom do për vitra. Se, ku si paguni vitra, qafira, edhe për mu, edhe për ju i kom do. Mirë ke bo, shumë mirë ke bo. 200 euro e ku mbojnë një banket, e ku mështu një nejë atje, që si ta tokën e shpinë e këtë i shqitë. Tërhajrë le pjetë. Edhe, eko, 50 euro dhe ku mdojnë një të ngratit, Mitrovic, kese ma fukra. 48 euro mu bo taksia nërë dheri këtu. Hajde, në në shpate. Që bati, të apisën të urde për i pavesionit me i herë. 2 euro, 2 euro, dhe me në një një euro qatë. Tjerat? Tjerat, po një me fekë.